këto stërvit çdo ditë kampionja olimpike nga Rio 2016 Malinda Kelmendi, edhe dy kampionet e reja olimpike nga Tokyo 2020. Duke i pa sukseset e këtyre gjudistave në këtë klub, punën që bëhet, normalisht që gjeneratat e reja motivohen, edhe e kanë një model shumë të mirë, duke fillu prej Majlindës, tash Norës, Distrijës, Lërionës edhe Akilit. Po presim që kanë më ardhë dhe gjudista të ri, që kanë me i pru Kosovës rezultatet më dhoja. Si pikë e parë, pejon gjithmonë një konë sportiste, edhe rreth i pejës. Pa marë parasysh, a futbol, a karate, a boksa, ka pa sportiste të mirë. Si pikë e dytë, është ajri, është konduksioni, që ku po jetojmë. Si pikë e tretë, trenerin e kanë, e shumë ka trenerë. Trenerin e për cilin intervjistat e ti, aja ka një e përgëzoj shumë të një kukën, është një sukses i shtetet me ka 100 milion vanjohë nuk i kanë më rëjnë, por është dëshira e vajzave edhe është vullneti i një treneri ta një profesional. A e ka qenë një gjudist, do më thonë ka shumë vide që merët me këtë sport edhe ka emocione, ka motivim që i këti sporti, qësh më zvogli e njof, kemi lu futbol dhe kemi bo gjana bashk, meret me sport mirë, i lusë gjithë poplit Kosovës ta përkra ato, edhe shteti, jo vështë ato, pa edhe shumë sportista tjerë.